Miq, jemi këtu me analistin ton, sot nuk do të flasim për ato se çka flet gjithmonë ndi për ato skenare që na thonë edhe njerëzit. Këtë herë kanë masakruar, kanë shat, kanë thonë futën në spital, bëni këto. Nuk është raport, nuk është raport se ndodh diçka e tillë. Po përkundrazi më motivon më shumë që të vazhdoj edhe më fort, dhe më fuqishëm. Po pse kanë këtë lloj kompleksiteti njerëzit pra që thonë këtë gjë? Është ADN-në e shqiptarëve një diçka e tillë, fyerja, ofendimi, xhelozia, këta janë gjithë tiparet kryesore të tani ato kanë përleshe. Një reakcion pyesin gjithë. Po. Shumë më pyesin për këtë zonë. Por ti je apo bën vet? Po se kam përcaktuar fjalin se çfarë kuptimi ka ti je apo bën vet për çfarë për shembull për realitetin. Për realitetin. Po, është përjetuar, është përjetuar. Je domethënë. Vetëm si bën vet. Mund t'i jap ndonjë list. Po, në përgjithësi baza është te e vërteta, nuk është domethënë sa ime